Έχω τη χαρά να σας ανακοινώσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Kam tani gëzimin që t'ju them diçka e cila është shumë e rëndësishme, t'ju bëj të ditur. Και θα ζητήσω ιδιαίτερα την προσοχή σας. Dhe do kërkoj për këtë vëmendjen tuaj në mënyrë shumë të veçantë. Την προηγούμενη Κυριακή δεν είχα τη χαρά να είμαι μαζί σας εδώ. Në diell që shkoj nuk kisha gëzimin që unë të isha bashkë me juve këtu në këtë kish, Αλλά είχα την τιμή και την ευλογία να βρίσκομαι στο Οικουμενικό Κέντρο του Σαμπεζή por kisha gëzimin të isha në qendrën ekumenike të Shambezis në Zvicër. που είναι του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Është qendër që i takon patriarkanës. Και εκεί είχαμε μια πολύ σημαντική σύναξη των προκαθημένων Dhe των patëm Ορθοδόξων një Εκκλησιών. mbledhje shumë tani të madhe të krerëve të gjithë kishave ortodokse në botë. Από τις 14 αυτοκέφαλες Ορθόδοξες Εκκλησίες Nga 14 kisha ato qefale ortodokse në botë, είμαστε οι 11 προκαθήμενοι ishin 11 primata aty të cilët tani u ndodhëm në këtë mbledhje, και για τους 3 που είχαν λόγους υγείας dhe και δεν 3 μπορούσαν να μετέχουν. që ata kishin tani arsye shëndetësore, nuk patën rastin që të vinin dhe që të merrnin pjesë, munguan. Ήταν οι αντιπροσωπείες των εκκλησιών τους. Për këta erdhën përfaqësi nga kishat e tyre për të marrë pjesë në këtë mbledhje. Εκεί λοιπόν πήραμε μια ιστορική απόφαση. Dhe aty morëm një vendim historik. Αυτό το χρόνο της Πεντηκοστής Në këtë vit pendikostin e këtij viti θα γίνει η αναμενόμενη από πολλά χρόνια do të bëhet mbledhja e pritur prej shumë vitesh, Αγία και Μεγάλη Σύνοδος i της sinodit Ορθοδόξου të madh Εκκλησίας. të gjithë kishave ortodokse. Θα παρακαλέσω να διαβάσουμε το επίσημο Kemi ανακοινωθέν που për të bërë βγάλαμε tani leximin e letrës zyrtare, komunikatës zyrtare që është bërë në lidhje me këtë ngjarje. και εν συνεχεία πολύ συνοπτικά θα σας εξηγήσω γιατί είναι τεραστίας ιστορικής σημασίας Dhe në vazhdim αυτή kam η për të απόφαση. shpjeguar pse ky vendim ka një rëndësi kaq të madhe historike. Komunikate e mbledhjes së primatëve ortodoks. Me ftesë të shenjtërisë së tij Patriarkut Ekumenik Vartholomeu i Parë, drejtuar primatëve të kishave të shenjta ortodokse, u mbajt mbledhja, sinaksi i primatëve ortodoks në 22 deri 28 janar 2016 në Shambezi, Gjenev, në qendrën ortodokse të Patriarkanës Ekumenike. Morën pjesë këta primat: Patriarku Ekumenik Vartholomeu, Patriarku Theodori i Aleksandris, Patriarku Theofili i Jerusalemit, Patriarku Kirili i Rusis, Patriarku Ireneu i Serbis, Patriarku Danieli i Rumanis, Patriarku Neofiti i Bullgaris, Patriarku Ilia i Gjeorgjis, Kryepiskopi Krysostomi i Kipros, Kryepiskopi Anastasi i Shqipërisë, Kryepiskopi Rastislavi i Çekisë dhe Slovakisë. Nuk mundën të marrin pjesë primatët e mëposhtëm, Patriarku i Antiokisë Joani X dhe Kryepiskopi i Polonisë Sava për arsye shëndetësore dhe Kryepiskopi i Greqisë Jeronimi për arsye personale. Megjithatë, këta 3 primatu përfaqësuan nga delegacione zyrtare të kishave të tyre. Primatët e kishave ortodoks u mblodhen për të përcaktuar temat për sinodin e madh të shenjtë. Në kuadrin e mbledhjes të dielën në datë 24 janar, u krye një liturgji hynore në kishën Stavropigjike të Apostull Pavlit. Së bashku me Patriarkun Ekumenik që e drejtoi në liturgjinë hynore, bashkëmeshuan fort lumturitë e tyre dhe drejtuesit e delegacioneve të kishave ortodokse me përjashtim të kryetarit të delegacionit të Antiokisë. Gjatë mbledhjes, sesionet e të cilit u mbajtën me frymën apostullore të frazës duke thënë të vërtetën me dashuri, shkëputur pra nga letra e Efesianëve, kapitulli 4:15, me marrëveshje dhe mirë kuptim, primatët afirmuan vendimin e tyre për të mbajtur sinodin e madh dhe të shenjtë. Sinodi do të zhvillohet në Akademinë Ortodokse të Kretës nga datat 16 deri në 27 qershor 2016. Për këtë qëllim, primatët me përullësi thërrasin hirin dhe bekimin e Trinisë së Shenjtë dhe kërkojnë lutjet e zjarta të tërësisë së kishës, klerik dhe laik, gjatë periudhës që çon tek Sinodi i Madh dhe i Shenjtë, si edhe gjatë mbledhjes së tij. Temat e aprovuara zyrtarisht për referim dhe aprovim nga Sinodi i Madh dhe i Shenjtë janë: hieropostollimi i kishës ortodokse në botën bashkëkohore, diaspora ortodokse, autonomia dhe mënyra e shpalljes së saj,
misteri i martesës dhe pengesat e saj. Rëndësia e kreshmës dhe zbatimi i saj sot, si dhe marrëdhëniet e kishës ortodokse me pjesën tjetër të botës së krishterë, me vendim të primatëve, të gjitha dokumentet e aprovuara do të publikohen. Primatët gjithashtu diskutuan dhe vendosin krijimin e një sekretariati mbar ortodoks, rregullat dhe funksionimin e mbledhjes, pjesëmarrjen e vëzhguesve jo ortodoks në sesionet hapëse dhe mbyllëse dhe buxhetin dhe shpenzimet për mbledhjen. Gjithashtu, primatët të shprehen mbështetjen e tyre për të krishterët e persekutuar të lindjes së mesme dhe shqetësimin e vazhdueshëm për rrëmbimin e 2 mitropolitëve, Pavli Jaziki i patriarkanës së Antiokisë dhe Gregorin Johana Ibrahim të arqidiocezës Asire. Punimet e sinaksit për mbledhjes u mbyllën në mbrëmjen e së mërkurës datë 27 janar me fjalën mbyllëse të presidentit të tij, të shenjtërisë së tij patriarkut ekumenik Vartholomeut. Përgatitur pra kjo komunikat nga Qendra Ortodokse Patriarkanës Ekumenike, Shambezi, Gjenev, 27 janar 2016 nga sekretariati i sinaksit, pra i mbledhjes. Για όσους δεν είναι ενημερωμένοι για την Nuk kanë dieni εκκλησιαστική ιστορία, për çështjen e historisë kishtare, θα χρειαστεί σήμερα να κάνουμε ένα πολύ συνοπτικό μάθημα duhet të bëjmë sot një εκκλησιαστικής. leksion mjaft të mbledhur të kësaj historie. Στην πρώτη χιλιετία, Në mijëvjeçarin e parë të jetës së kishës, μετά την ανάπτυξη και την ελευθερία που απέκτησε ο χριστιανισμός, pas zhvillimit që mori krishtërimi dhe lirisë që ai fitoi, διαμορφώθηκαν 5 βασικά κέντρα. u të krijuan 5 qendra bazë të kësaj kishe, kishës tonë. Ήταν η Ιερουσαλήμ, Ishte aty Jeruzalemi, η Αλεξάνδρεια, Aleksandria, η Ρώμη, Roma, η Αντιόχεια Antiokia και η Κωνσταντινούπολη. dhe pastaj Konstantinopoja. Ήταν κέντρα γύρω από τα οποία συνεκεντρώνονται οι διάφορες επισκοπές Ishin qendra në të cilat përmblidheshin episkopatët e ndryshme që qenë atëherë në atë και ανάλογα kohë, με τα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται με την πάροδο του χρόνου dhe këto mblidheshin sipas problemeve çështje që dilin gjatë kohës, τα αντιμετώπιζαν. dhe këto i zgjidhnin. Στην πρώτη χιλιετία, όπως πολλοί θα έχετε Në ακούσει, mijëvjeçaren e parë, si kundër shumë e kanë tani dëgjuar dhe e dinë, δημιουργήθηκαν διάφορα προβλήματα στις τοπικές εκκλησίες. ishin shumë çështje probleme të shkaktuara në kishat lokale. Απειλήθηκαν από αιρέσεις, Patën shumë tani erezi të cilat i kërcënonin, από διασπάσεις, kishin tani shkëputje, από άλλα ndasi, συγκεκριμένα προβλήματα της καθημερινής ζωής. edhe çështje të tjera të ndryshme që kishin lidhje me jetën e çdo dite. Και να αντιμετωπιστούν λοιπόν με τρόπο ενιαίο όλα αυτά τα Që θέματα, të zgjidheshin në mënyrë tani unike të gjitha këto çështje, probleme të cilat kishin dalë, ιδιαίτερα δε όταν δημιουργήθηκαν τα μεγάλα ερωτηματικά για την πίστη και για το νόημα της kur πίστης. u të krijua veçarisht dhe pyetjet e mëdha rreth tani besimit, kuptimit që ka tani besimi, Γίνονται ορισμένοι σύνοδοι. bëheshin disa tani sinode që mblidheshin. Αρχικά τοπικές, Fillim μητροπολιτικές, ishin tani lokale apo në disa vende kraina tani caktuara, για τα πιο σοβαρά θέματα, ιδίως τα δογματικά, άρχισαν οι οικουμενικοί σύνοδοι. dhe në çështje dogmatike më të rëndësishme ishin sinode ekumenike. Τότε ήταν η αυτοκρατορία και ο αυτοκράτορας μπορούσε να καλέσει. Atëherë ishte perandoria bizantine, perandori i thëriste ata që të vinin dhe që të merrnin pjesë episkopët në këtë mbledhje. Πίεσεις πάντοτε όμως γίνονται με την προεδρία ενός από τους βασικούς παράγοντες, συνήθως του Κωνσταντινούπολεως. Dhe këto bëheshin kryesimi me një faktorëve bazë kryesisht të patrikut në Konstantinopojë. Αυτό συνέχισε και έχουμε μέσα στην ιστορία μας τις 7 γνωστές οικουμενικές συνόδους. Dhe kjo vazhdoi në histori dhe kemi 7 sinodet ekumenik të cilat janë të mbar njohura nga të gjithë. Στη δεύτερη χιλιετία Në mijëvjeçarin e dytë që pasoi, είχαμε τη φοβερή δοκιμασία kishim sprovën e tmerrshme dhe të frikshme του σχίσματος μεταξύ Δύσεως και të Ανατολής. skizmës midis lindjes dhe perëndimit, Κάτι το οποίο στοίχησε πάρα πολύ, e cila kushtovi shumë si skizmë, δημιούργησε συγκρούσεις ajo bëri tani konfliktet që të lindin και καθυστέρηση της αναπτύξεως του χριστιανισμού μέσα στην οικουμενική. dhe vonoi zhvillimin, shtjellimin e besës tonë të krishterë në mbar botën mëtej. Ένα κενό το οποίο το χρησιμοποίησαν πολλοί άλλες δυνάμεις και άλλες Ishte një θρησκευτικές taj ομάδες. boshllëk të cilën e kanë shfrytëzuar forca dhe fuqi të tjera.
Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκαν πλέον δύο άλλα μεγάλα κέντρα. Dhe kështu krijuan dy qendra tani të mëdha në këtë mijëvjeçar. Στη Δύση ήταν η Në Ρώμη, Perëndim aty ishte Roma, με όλη την εξέλιξη την οποία πολύ ξέρετε από την me të παγκόσμια gjithë ιστορία. zhvillimin që ajo patë si kundër ju e dini nga historia botërore, Και στην Ανατολή ήταν dhe në lindje ishte Konstantinopoja, η Αλεξάνδρεια, pastaj vinte Aleksandria, Αντιόχεια, Antiokia τα Ιεροσόλυμα. dhe Jerusalemi. Είχαμε τις μεγάλες δοκιμασίες με τις κατακτήσεις από τους μουσουλμάνους σε Kishim πάρα πολλές ngjarjet pasaj që χώρες της ndodhin Ανατολής. pushtimi musliman që ndodhin në shumë vende, në këto vende që ishin në lindje. Καθώς όμως προχωρούσαν οι αιώνες, στην Ορθόδοξη Εκκλησία είχαμε επίσης μια πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Dhe si kundër ecnin shekuj në kishën tonë tani ortodokse, patëm gjithashtu një zhvillim i cili ishte tepër i madh. Ο εκχριστιανισμός των σλαβικών φύλων Hishtërimi προχώρησε με πολύ ταχύτητα. i fisëve slave i cili vazhdoi në një mënyrë shumë të përshpejtuar, Ένας εκχριστιανισμός που άρχισε στο τέλος της πρώτης χιλιετίας i cili nisi në fund të mijëvjeçarit të parë si taj proces krishterëzimi και ο ρωσικός λαός dhe populli rus σύσσωμος πλέον προσήλθε στην Ορθοδοξία. i gjithi yri në besën ortodokse. Έτσι χρειάστηκε να γίνουν και μερικά άλλα κέντρα εκτός από τα 4 βασικά. Dhe kështu bën dhe disa qendra të tjera përveç këtyre 4 që ishin taj kryesore. Έγινε το Πατριαρχείο της Μόσχας. U bë aty taj patriarkana e Moskës në Rusi. Η Ανατολή είμαστε κάτω από τις συνθήκες που ξέρετε της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, Lindja ishte në ato kushte që ju e dini të vetaj pushtimit turk, αλλά όταν άρχισαν πλέον οι απελευθερώσεις των Βαλκανικών χωρών, por ku nisin tani çlirimet e vendeve ballkanike, έπρεπε να δημιουργηθούν και ορισμένα άλλα εκκλησιαστικά duhet κέντρα. që të bëheshin edhe disa qendra të tjera kishtare. Έτσι δημιουργήθηκε το Πατριαρχείο Σερβίας, Pastaj kështu bë patriarkana e το Serbisë, Πατριαρχείο Ρουμανίας, e Rumanisë, το Πατριαρχείο Βουλγαρίας. e Bullgarisë, më pas Δόθηκε patriarkana. αυτή η τάξη και στην Εκκλησία της Γεωργίας που ήταν πολύ πιο παλιά, Dhe u krua dhe ky rregull dhe në kishën e Gjeorgjisë, e cila ishte një kishë Alla ishte kapos shumë e apomonomen. hershme, por ishte një kishë e cila ndodhe në një veçantë, ishte larg. ακολούθησαν οι άλλες εξελίξεις Pastaj ndodhen zhvillimet e tjera, και pasuan, δημιουργήθηκαν οι αυτοκέφαλες εκκλησίες pastaj kryen kishat autoqefale της Ελλάδος, të Greqisë, της Κύπρου, të Çipros, της Πολωνίας, Polonisë, της δικής μας εκκλησίας. Shqipërisë, kishës tonë dhe të pastaj tani në Çeki. Η εκκλησία της Κύπρου έχει το αυτοκέφαλο πολύ πιο παλιά και Kisha από e τη Ρωσία. Çipros e ka marrë status autoqefal nga shumë tani herët, nga ta sinodet ekumenike. Με αποφάσεις των Οικουμενικών Συνόδων ήταν τα 4 πατριαρχία Me vendimet e tyre ishin 4 Ekleziat patriarkana dhe ishte dhe kishë autoqefale e Çipros. Η σημερινή λοιπόν κατάσταση για την Ορθόδοξη Εκκλησία παρουσιάζεται ως εξής. Dhe gjendja e sotme që ka kisha tonë tani ortodokse shfaqet si më poshtë. Είναι τα λεγόμενα πρεσβυγενή πατριαρχία Janë tani patriarkanat e hershme të από την cilat πρώτη quhen, κιόλας χιλιετία. të cilat janë qysh nga mijëvjeçari i parë, Είναι τα άλλα που έγιναν στη δεύτερη χιλιετία janë ato që u krijuan në mijëvjeçarin e dytë të jetës së και kishës. είναι και οι Ορθόδοξες Αυτοκέφαλες Janë Εκκλησίες, dhe kishat e tjera autoqefale ortodokse συνολικά δηλαδή 14 βασικά κέντρα. dhe janë 14 qendra. Μερικά είναι πάρα πολύ μεγάλα, Disa janë shumë tani të mëdha në vëllim, άλλες εκκλησίες είναι μικρότερες. disa kisha janë më të vogla se këto. Το μεγάλο πρόβλημα λοιπόν που είχε παρουσιαστεί μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο Dhe çështja e madhe që ishte shfaqur pas luftës së dytë botërore, ήταν ότι πάρα πολλές εκκλησίες ήταν κατά τον κομμουνιστικό ζυγό. që shumë tani kisha ishin ndaj komunizmi në zgjedhjen e tij. Βλεπόμαστε σε διάφορα συνέδρια στην οικουμενική κίνηση, Neve shihnim njëri tjetrin në shumë mbledhje tani të ndryshme në lëvizjen ekumenike, αλλά δεν είχαμε την ευκαιρία μόνοι μας να καθίσουμε και να δούμε τα po προβλήματα. s'kishim rastin që të mblidheshim neve vetani ortodoksë dhe që të zgjidhim çështjet tona, problemet tona. Και ήταν μια μεγάλη λαχτάρα για να Ishte një dëshirë shumë e κάνουμε madhe και πάλι zjarrt μια μεγάλη σύνοδο όλων των Ορθοδόξων. që të bënim një sinod tjetër të të gjithë tani ortodoksëve në botë. Να κάνουμε μια παρένθεση Të bëj një parentezë në këtë, για να δούμε τι έγινε για τη Δύση. që ne tani shikojmë se çfarë ndodhi dhe në Perëndim. Στη Δύση, όπως είπαμε, είναι ως μόνο κέντρο η Ρώμη. Në aty siç thamë vetëm ai qendër e tij ishte Roma. Όταν άρχισε όμως η αναγέννηση, Por kur nisi rilindja evropiane,
άρχισαν πάρα πολλές κινήσεις, Kishte shumë të lëvizje ndodhin brenda kësaj kishe, όχι όπως συνέβη στην Ορθόδοξη Εκκλησία, jo siç ndodhi në kishën tonë tani ortodokse, τοπικές οι οποίες έμεναν μέσα στην Εκκλησία, që ishin lëvizje tani lokale, të cilat ngelen brenda kishës, αλλά κινήσεις διαμαρτυρίας εναντίον πολλών αποφάσεων της Ρώμης, por ishin të lëvizje protestimi kundër gjitha vendimeve të cila merrte Roma, που οδήγησαν στη δημιουργία άλλων διαμαρτυρωμένων εκκλησιών. të cilët çuan në atë të krijimin e kishave të tjera që protestonin. Και έχουμε μια σειρά διαμαρτυρωμένων εκκλησιών, Dhe kemi shumë kisha të tilla protestante që protestonin, με τη Λουθυρανική, αργότερα me την kishën Καλβινική, luteriane αργότερα πολλές άλλες οι οποίες dhe shumë kisha të tjera më pas anglikane të cilat dolën nga këto lëvizje. Στην Ανατολή είχαμε πολλά προβλήματα, αλλά τελικά είμαστε ενωμένοι σε μια κοινή ένωση με το κοινό ποτήριο. Në lindje patëm shumë çështje dhe probleme, por në fundit ishim bashkë në një potyrë tani të vetëm kungimi, njëri me tjetrin. Στη Δύση άρχισε να τρέχει ένα ποτάμι και με πολλούς παραποτάμους. Dhe në perëndim ishte një lum i madh i cili u nda pasaj në shumë në ndeg të tij. Το γεγονός είναι ότι μπήκαμε στην τρίτη χιλιετία και οι Φάκτη- χριστιανοί δεν είναι ενωμένοι. Është që hymë në mijëvjeçarin e tretë dhe ne tani si të krishterë nuk jemi bashkë që të gjithë. Γίνονται προσπάθειες πολύ σημαντικές. Bën tani për këtë gjë tani punë, tani përpjekje të cilat janë mjaft të rëndësishme. Ας έρθουμε πάλι στη δική μας, την Dhe Ορθόδοξη tani le të Εκκλησία. vijmë përsëri në kishën tonë ortodokse. Το 1960 Në vitin 1960 έγινε μια συνάντηση των Ορθοδόξων στη Ρόδο u bën një tani takimi të gjithë tani ortodoksëve në Rodos. και είπαν ότι πρέπει να οργανώσουμε μια Αγία και Μεγάλη Σύνοδο. Dhe thanë që duhet të mbledhim një sinod të madh dhe të shenjtë. Προσδιορίσαν τα βασικά θέματα τα οποία Taktuan çështjet, temat e Έπρεπε να diskutimit që cilët kishin për të bërë në këtë sinod και απεφάσισαν dhe aty morën edhe vendimin συνέρχονται πανορθόδοξες μικρότερες επιτροπές që të bënin taj këshilla komisione, të cilat ishin më të vogla midis këtyre tani ortodoksëve, για να μελετήσουν αυτά τα θέματα që të merrin në taj studim të gjitha çështjet të cilat kishin dalë και να προχωρήσουμε προετοιμασμένοι στη Μεγάλη Σύνοδο. dhe që të ecemi bashkë në një sinod të madh. Τα χρόνια προχωρούσαν, Vitet ecnin në këtë mënyrë, παρουσιάστηκαν πάρα πολλά προβλήματα, kishte shumë çështje, probleme, të cilat u shfaqën. φτάσαμε στο τέλος του 2000 Mbritëm në fund të vitit 2000 και όλοι άρχισαν πλέον να μιλούν λίγο με σκεπτικισμό ή και με κάποια ηρωνία. Θα γίνει αυτή η σύνοδος τελικώς ή δεν dhe θα γίνει? shumë njerëz filluan të flisin në mënyrë tani ironike dhe të thoshin që do të bëhet ky taj sinod ose jo. Ευτυχώς συνέβη ένα άλλο πολύ σημαντικό γεγονός. Por tani fatin e mirë ndodhi një ngjarje tjetër që ishte shumë e rëndësishme dhe kjo. Απεφασίστη η σύναξη των προκαθημένων. U taj vendos që të mbahet mbledhja e të parëve të këtyre kishave. Για να μπορούμε και πάλι να δούμε τα προβλήματα και να μελετήσουμε τι θα κάνουμε. Që të kemi mundësi për të parë çështjet dhe për të parë mundësinë se çfarë do të bëjmë në të ardhmen rreth tyre. Δύο πολύ σημαντικές συνάξεις ήταν το Dy mbledhje shumë të 2008 στην rëndësishme Κωνσταντινούπολη ishte në vitin 2008 Konstantinopoj και στο 2014 πάλι στην dhe Κωνσταντινούπολη. përsëri në vitin 2014 përsëri në këtë vend, Konstantinopoj. Πήραμε λοιπόν την απόφαση στο 2014 Morë vendimin në mbledhjen e fundit të 14-ës να κάνουμε αυτήν την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο. që të mbledhim këtë sinodin e madh dhe të shenjtë. Αντιμετωπίσαμε πρακτικά προβλήματα Po aty të përballëm me çështje praktike. και επειδή ο όγκος σήμερα των επισκόπων είναι πάρα πολύ Dhe μεγάλος, me që vëllimi numri i madh i peshkopëve sot është shumë i madh në mbar botën ortodokse, οδηγηθήκαμε στην ιδέα ne shkuam drejt mendimit από κάθε αυτοκέφαλη Ορθόδοξη që Εκκλησία nga çdo kishë ortodokse ato qefale të botës να είναι 24 μόνο επίσκοποι. janë vetëm 24 peshkopë që të marrin pjesë. Και το 2014 η σκέψη μας ήταν να γίνει η σύνοδος στη Κωνσταντινούπολη, Δε στο ναό της μενδύμι- Αγίας Ειρήνης. Që ishte që morë aty vendimi të bëshë në kjo mbledhje sinod në Konstantinopoj në kishën e Shën Irinit. Εκτός απρόπτου. Përveç në rast se do ndodhte diçka e papritur. Δυστυχώς το απρόπτο συνέβη Por ajo që ishte papritur ndodhi për fatin e keq και να διευκολύνουμε και τους αδελφούς μας οι οποίοι δεν θα μπορούσαν να έρθουν στην dhe që të Τουρκία, tësojmë edhe vëllezërit tanë që s'do kishin mundësi do të vinin në Turqi, είχαμε δύο επιλογές. kishim dy zgjedhje, Ή να αναβάλουμε πάλι ose që ta shtynim përsëri këtë mbledhje sinod në kohë, ή να οδηγήσουμε σε κάποια άλλη κατεύθυνση apo të τη συνάντησή shkonim μας. në një vend tjetër për ta bërë aty takimin ton.
Τελικά, δόξα τω Θεώ, αποφασίσαμε Për lavdita e Perëndis në fund fare u mor tani vendimin να γίνει συνάντηση στην Κρήτη. të bëhet në Kret takimi, Είναι μια mbledhja. περιοχή αποστολική. Është një zonë vend apostolik, Είναι μια αυτόνομη εκκλησία υπό το Οικουμενικό është Πατριαρχείο. kishë autonome në patriarkanën ekumenike, Ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση bëm pjesë në BE, Bashkimin Evropian, και έχουμε όλες τις συνθήκες να προχωρήσουμε. edhe kemi të gjitha kushtet për të ecur përpara në këtë mbledhje. Όλες αυτές οι αποφάσεις δεν είναι καθόλου εύκολες. Të gjitha këto si taj vendime për të marrë nuk ishin as pak të lehta. Ήθελαν πολύ προσευχή, Donin shumë lutje për të bërë për mbledhjen e tyre, ελιξία, donin shumë ekuilibër, lakueshmëri, σκέψη, një mendim krijues, δυνατότητα να πιστούν και εκείνοι που είχαν διαφορετικές επιθυμίες και προγράμματα. bindur ata personat të tjerë të cilët nuk kishin besimin e dur në këto tani dëshira, programe dhe plana. Δόξα τω Θεώ όμως, το Lavdi αποφασίσαμε. Perëndis, të gjitha këto tani u ikën, kaluan. Και όπως ακούσατε και στον ανακοινωθέν, Dhe sikur dëgjuan dhe në komunikatën për shtyp, θα χρειαστεί όλοι πολύ να προσευχηθούμε. duhet që të lutemi që të gjithë shumë në lidhje me këtë fakt, Αυτή η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος që ky sinod i madh dhe i θα shenjtë είναι μια ευλογία για όλη την Ορθόδοξη jetë Εκκλησία. bekim për mbar kishën ortodokse në botë. Και όταν θα είναι μια ευλογία για την Ορθόδοξη Εκκλησία, Dhe kur të jetë një bekim për kishën ortodokse ky sinod, θα είναι για όλο το χριστιανικό κόσμο, duhet për mbar botën e krishterët tillë, ο οποίος σήμερα είναι σε πολλές ζυμώσεις. e cila sot ndodhet në shumë brumosje. Και όταν θα είναι μια ευλογία για το χριστιανικό κόσμο, Dhe kur duhet bekim për botën e krishterë kjo mbledhje, θα είναι μια μεγάλη ευεργεσία για όλη την οικουμένη. duhet një bamirësi e madhe për mbar globin. Δεν ήθελα αυτά τα πράγματα να τα αφήσουμε να μείνουν Nuk doja μεταξύ μας. që këto gjëra të linin dhe që diskutoheshin thjesht në rrethet të ngushta midis tonë. Θέλω να είσαστε ενημερωμένοι, Dua që të jeni të njoftuar, të informuar ερώσαστε για αυτά τα πράγματα, dhe që të shijoni gëzoheni për këtë να ngjarje kaq të madhe, καμαρώνετε για αυτά τα që të πράγματα. mbureni në lidhje me këtë ngjarje. Είμαστε μια μικρή κοινότητα όπως mερικοί θέλουν να μας Sepse κάνουν nuk εδώ, kemi komunitet ξεχασμένοι στην i Αλβανία. vogël sikundër disa duan të na bëjnë këtu brenda në Shqipëri, njerëz të mbyllur këtu brenda të haruar. Ανήκουμε σε έναν υπέροχο κόσμο, Bëjmë pjesë në një botë e cila është kaq e mrekullueshme, σε έναν υπέροχο κόσμο Αγίων, në një botë mrekullueshme shenjtorësh, ένα υπέροχο κόσμο που αγωνίζονται να në προχωρήσουν një προς την αγιότητα. botë kaq të mirë njerëzit të cilët ecin drejt shenjtërimit, përpiqen për të shkuar aty, Με το σύνθημα ότι ο Θεός είναι αγάπη με και ο μένων μεσάζιν- τη αγάπη εν το Θεό μένει και ο Θεός εν që αυτό. Perëndia është dashuri dhe kush rrin dashurinë, Perëndia rrin atë dhe ai rrin në Perëndin. Την άλλη Κυριακή θα μπορέσουμε να πούμε ακόμα μερικές. Ditën e diel mund të themi edhe disa mendime të tjera, ditën e diel që vjen. Νομίζω χρειάζεται όλοι λίγο να μετακπαιδευτείτε στην εκκλησιαστική Dhe mendoj që ιστορία. të gjithë duhet të merrni arsimin e dur në historinë kishtare, që të Ας ανοίγει njihni τον këto ορίζοντα gjë. της σκέψεως, Na i çel mendjen, horizontin e mendjes την καρδιά tonë μας. dhe të zemrës. μας γεμίζει με ευχαριστία στο Θεό. Dhe zemra na i mbush me falënderim për Zotin Perëndin. Και όσοι είναι γεμάτοι από ευχαριστία στο Θεό, Dhe ata që janë të mbushur plot me falënderim për Perëndin, είναι ήρεμοι, janë njerëz të paqishtë, të qetë, είναι αισιόδοξοι, janë njerëz optimistë, ακτινοβολούν ελπίδα. rezatojnë shpresë.